Shaka Belle femme. You are so beautiful. Ta hëngsha bythën. E, nique ta mère. Ta qi racën, rëpshin, pjell motrën, e se bo, se bo, ta qi motrën, ta shkërdhej racën, rëpshin, pjell motrën, qifsha rëp, la koto, la koto, po koto pra se qi motrën, unë s'do merrem me ty, pjell rëpsh. Qifsha rëp, aty sa je sa për lëmër, por e tremok se kërë qia rëp. Ka dhonë na qi në rëp, pjell i rëpve. Ta qi motrën pjellun ti qi tan rob pjelli i motrës ha të qifsha rob në pjell se bëj se bëj se bëj futi mes pjellit ha pes i futi qifsha rob kalama klysh kurve A rob kori. Po ja qi mor motrën pjell ja shkërdhej rob ju di ju tyrve sa ju nxjerr thikën e la këtu la këtu ta qif këtu ja motrën pjell robsh. Trej ty ta qi dhe dashnore. S'ka, se kam këtë qëtu sa për nëmë, për që ta mora zemër. Si shkove. Kalo prap në herë tjetër këti. Po jo, po më vdek familje, nuk e vras mirë, unë qëtu ju bëj krejt, se unë e di. Ose unë zërë thikën, unë ju bi, ja u qi rëp. Po janë rracë e keqe, se kujtoj se po të me mund për këty në rëpqimave. Po sa po Man. Sa po thikën. Open is open. Apo sa po thikën? U la këtu la këtu tha, ta qi këtu ja motrën, ti qi rëpën. Ta shkërdhej motrën. Qështu ma bëni pjell motrën, një aty në Belgjik. Unë ti i fort, thash, pse i thu jef njonit? A më jef ti mu, thashë, pse i thu jef se gjuna, a më jef ti mu, jo po, ko po më ha kari, tha për ty, i ti nxjerr thikë, t'ja fut me byth thikë e kokës, me byth, jo me noje. I t'ja plas e grush e po më fal, unë të qi rob pjell thashë, kar. Më shef TikTok se bëj qështu, a, a më atëherë, tha, më shkruajtëm TikTok. Ti, a më shkruajtëm TikTok, a më the vlla vi për qef, për mos me të lënë keq, a kupton se erdhe për mua, a erdhe tek pull. Unë s'po me qenë, vi me çuna, s'u me çuna rri gjithë ditën. Po është vëlla Po jo mër bishë o plak, unë vi se unë kam besim ke vetvetja dhe e di se njerëzit a kupton, pavarësisht se çfarë folin këta fëmijë kalamaj, po njerëz të tjerë më duan mu, përgjithësia më e madhe më duan për mirë. Nuk më duan mua kupton se jam djalë i keq, a jam varikars. Unë jam njeri që ka kupton, kam vujt në jetë. Edhe nuk jam me të futme as me djallëzina, unë prandaj jam pa lek o bishë, jam me 200 euro në xhep. Se s'ja kam kuj me të futme. Po të shef aja, kush po më shef? Shohë se ja hap bythën, i bëj llap në bythë, ja eksitoj ndjenjat. Pjelli i rëve, qifsha motër. Qifsha racat bja. A shokin të me ka Jo. Po jo mos i dalë ashtu, ç'po e ke qef? Jo, jo, po them me a shokin të me. Sa, do mika tje, jo mos i paguj gjë, unë motër jo. I thom unë atij. Shiko sa, shiko sa, shiko sa. Mashallah rëp të motrat. Gjithë ai djala është o shoku, me rëp shpije, hekër, qelik. Po e ka pjell mos më kush mua rëp qima që ashtu sikur mendoni ju. Se ja u qi ata racat në pjell. Rap qim Kosovë, ke dy orë të shkruajt pjell rapsh. Qifsha racën. Palla karash. Po tje që ashtu unë s'dal, o kara, unë nuk dal, nuk dal qështu o bish. Po tje që ashtu se kam frikë, unë, unë nuk dal. A kupton se s'kam siguri, s'kam byth, s'kam takat, s'kam byth me gjujt. Nuk kam byth me gjujt o bish, nuk dal hiq. A kupton, nuk dal mu reklamu, mu bë nëpër rrugë. Me pas qashtu frikë, po unë kam besim ke vetvetja, edhe ja shih mu dhe se vje ballë për ballë, unë ja jap përgjigje në sekonda, tak tak o shokë, jap ja pap qështu, edhe ja rros, ja qi motrën pjell. Se s'do rri unë të merrem me njerëz me me dur, a kupton? Se s'kena terezi, se gjun tjetri bap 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 të kap grushi të rren, thot vari karin. E të kap se grusht është ajo, ta fut tjetri bim bim, mund të jetë edhe boksier tjetri. Unë s'kam bë boks o shok, unë s'jam profesionist boksi, boks rrugë kam bë. Ja ti ka shpesh do dy pjella. Do you like TikTok baby? I am famous Albania, 6000 people. Where are you from? yes baby, you come. Come say hello my people. Trans syze qifsha e rëp byth madhe. Unë qi me lek më hakari mu. I kam shtu një 300 euro. Qifsha modër. Qa më thara se u i iku ti u pren krejt. Sa i shkova unë se u nal. Sa i nxorra thikën, a la këtu, la këtu. Shi sa është ky zdabi, shia motrën bjo. Në ku po këtë robt e motra ka thonë shia rob. Na erdhi forca ndërhyrjes shpejt. A e kupton, është mirë o plak, pavarësisht se dalim ne nga vetja, po nuk i shajmë këtë njerëz, ka çuna të mirë, çuna me zemër, çuna të respektueshëm, a e kupton, vinë të takojnë me gjetë gjë që aty e lënë jetën. A e kupton se nuk ka se ki, ki, si kishim të rremin e kush di se qa, jo po. Si U shu kam tjetër, a e kupton, pa pa u shu direkt. Se ne bëjmë shqiptarët kena çka kena gojën e kena të keqe, po kur e shohin shqiptarin tonë se ka i halli diçka, bëjmë për njëri tjetrin, nuk e lejmë sherr. Që të mirë e kena. Sa ta Lash telefonin, në në A? Po qa telefon me qaj qirë, pse ky telefon vari karin është. E kam thuj, unë du ma ndru pjellën në robës. S'pa thej, a kupton se ti thon na njonit blej telefon s'kam qa me hym në tik- në TikTok. Blen iPhone 17 a. Na blen iPhone 17 a. Marokenët ruj, vdek familja më çuna, maroken, zezak, deri në ditë sotit, ja u kam lënë të pjeqashten. Me rëp shpije. Nesër mas nesër na sham kapin e m'diqin në rënë një pusin mes, da pranoj. Po deri më sot rëp të motët marokena, edhe qa është zezak i kam rre. Ah, good. Fine. Where are you from? Hello, Where are you from? Colombia. Colombia. Respect for Colombia. Hajt, tanksha kolumbiane në pjell. E vdes për kolumbianët, i bëj llap në bë. Dili rëp qim Kosovë, rëp qim Kosovë, dili se ta qiva kosovare. Dini se u qiva rëp. Dini se jeni jeni rëp qima. Ka ardhe po kjo që të është shajtë ndrejt. Le të vije. Le të vije. A i do nejtë mo? Atë më iga. Po iku për taksi, në iku për një. Që po e kishe ta po erdhi qështu drejt, e ke të lirë, se e ke me të verë. Ky tha shkoj tu, tha e ke plot tha një. Po jo më si të vjesh tu që e i drejt, që i rëpqimi. Kalo që tu i hyp direkt. Ka ke shtëpi nga kësa ka dhe familja, ata hotelin a. Jo. E lyp me e po atë letër në. A ki adresën që aty, si e jep taksistit që direkt. Po, mo. Hola. Che guapa. Speak English? Qa byllë pas kam i fut në i Po kar. po një te ka i fikun. Kush? Taksi. Po që ku e ke mos Se jam me të verë, ashtu jeshile, kam me kalu qëtu. Se s'kam ik mrapsht. Se kam dalu në rrugë kam me të ardhë. A ki me si ti me ika? Jo mo, është për iku po shej se nesër jam punë. A ki me ik nesër herë tani? A jo mo këtu me nga klientët. A, po mirë, po më shkojmë TikTok prap takona Me nesër. isha nesër po. Po po nejtë pos në edhe gjithë si rrugë marrë, Po prit se marr. Po prit se mos vjen që e kaj mos. Mos i në kom desha ne. Mos i në kom desha se e ke deri në fund, Në fund rrugës. Po se po thon, kalo që do direkt. Ta hën shap bëthën. Shmiton këtë mullaqe. Ah, hola. Ah, rëpçimi, u kthym atë rëpçimi. E morën njerëzit. A thu njerëz pas jenë do morë, apo a rëpçimi. Po kalojnë Po çto ka se. një dy boll mo. Apo ik, pra, hajt, aroj, zoti Ai fali. ja ka në shtëpi zoti madh zot. Ta se gjuhën, na faleminderit për respekt, a prisim, pa qa kujdes, po ai do në ndën tonë çdo. Ta o zemrën. Hajde se shkuj, a kupton? Për çdo gjë, trit zotë, respekte. Djali mirë është, shoku, ka lezet, tak, tak. Pa qa lypi më shoku, s'ka. Duket njëri mirë, erdhi e shoku, tha më të të prit, tha du me taku, ka marrë nga filan vend, tha isha këtu në Barcelonë, du me taku, okej, vlo, thosh erdhi, tek pullë nisa. Djalë me zemër shoku, tamam, në dy qia motrën i kishte shpata dhe jasa të mijat. Ish i palestrum qia motrën, me të hedh dy vetë në tokë, në sekonda. Djem të mirë o plak, ka lezet. Let's go to morning. E, Oh, kari. Qifsha motrën, qifsha racën. Hey brother, how are you? you are a good girlfriend, I like. It's so beautiful. Qifsha rëpti dhe girlfriendës. Qifsha racën. Pare cars. Ky po. Ciao, come stai? Parli italiano? Che bella. Dove Italia? Dove? Verso Milano. Io Sono numero uno famoso Albania. Via, viena. Albanese. No, no, grazie. Albanese, no, Riccardo. Riccardo. 600.000 persone. Ah, però. Sì. Tu hai amici albanese? Sì. Tu hai vacanzione? A eh, Barcellona vacanza. Sì, sì, sì. Vacanza, conti, conti giorni. Uno, due, Quattro. Quattro. Ok, eh, re, eh, amore? Sì. Sì, è bella. Che, la, che l'anno sua? Quanti anni hai? 20 e 21. 20, 21. Shive që ta, sa e bukur. Shive, what's up you? È bella. Tu ah, buono questa, tu travato, eh, eh, questa non travato, tu ha travato. Ok? Ok. Comprando? Com Forza Albania. Forza Albania, i shifsha rap shtëpia. Respekt. Anche io un po' di parole le capisco. Tu comprando? A qifsha pa më pjellë, bëri karë Anche il mio amico è albanese, quindi un po' di cose le so. Po perché tu non viai a chi eh, parla saluto albanese? Chi? Tu saluto albanese. Io saluto albanese. Sì. Ishte cigare, kar. Hale që. Eh, Hale për kaq tu. Përshëndetje. Say ciao Albania. ciao Albania. Flamure. Ciao, buona Ciao, è giornata. bella ragazza, të hangë shatë Shatë pjellë i qenë, o zot. Që ma derdhe karin. Qifsha e rëtë në pjellë. Qatë dashnore më rëpqi. Ku ta ka bo zoti rrisë dashnore. E ka vari ka e kot jetojmë qijara, me kap që i rëpqim që të pjellë. Qia Modën që qerje. Ja qifsha e rëp pjellë, sa ka po karin e ta. Kuptoj shqip plasin karin, qifsha e rëp prep. Ah, no, no, no. Kjo quhet tallje karin e fuqishme. Ka të fortë. Erdhën do, avokado. Qa pidhje, a pere. Qa super pidhje e vojnë. Qia modrën Pjell. Vari kari me tik truni. I ka kari, po sta bashkuar me qatë muzikë, ik se qiva rëp. Ik. Qifsha rëp. Hale erë, pjellë rëpsh. Hale qifsha modrën. Qifsha rëp në pjell. Hajde rëp qim, na flishin Shqipërinë, ka vajzë rëp qim, Qa jeni? Qifsha rëp. Tash shqiptar rëp qim për Itali, në Itali. Qifsha rëp në pjell. Pjellë i rëpve. Ajo ta rasa i gjene. Që ka pjellë mirë më rëpqimat, si shkojnë pjellët kështë ta. O, qa rëpqime femna jonë, o vlla. Qa ma të rëqime. Ciao, shiv italian. Ciao, come stai? Italiano? Dove? Sardegna. Sardegna, io sono albanese. Albania numero uno Famoso. Si va, si da italian? Io a 7K. Sì, io numero uno famoso Albania. E saluto Albania. Ciao. Di Albania, eh, Albania ju hakarin. Albania? S- Eh, di ju hakarin. Albania ju hakarin. Io a Karen. Sì, di, di. Albania io a Karen. Grazie. Eh, te, te, ti piace albanesi? Ti piace? Sì. Ti piace cari albanesi? Cani? Cari albanesi. Cari è buono, ti piace? Ti piace cari albanesi? Sì. Ok, A voi. grazie. Ai. Amin e vëllai. Sa kari me ta si pja ushi racën. Pjellë rëpsha. Si dallovër mëse italian. O që është njerëzova, kam pallë karin e egër. Kam pallë karin e egër me to. Pjellë ropsha. Hola. Che fa? E dove va, amore? Donde, donde va, donde sta, karin pjellë dhe kam bo lamsh. Ja kam shirë. Lyp me i lek. Si, live, po, a Maroku? Salam aleikum. Ah. Je po të shëllin e gjose. Mos thuj pasaj koto. Se e nxora koton, ja qiva rëp. Dy sekonda punë ka. As ma kari hiq, do rrit merre me ju me duar. Katër vetën bëj si buksia got. Oh. Hola. Che gata. Are you good? You're so beautiful, baby. Hajde t'jep në gjë më hongër, të fus në i karë gjithë natën, të nisëm garë. Mos ta marrësh vesh ka ke rrugën me dalë, mik për shtëpi. 3000 euro, jo. Ah. Ja mërë fam daja më rëp shpije. Daja. Qa kena tallë karin rëp. Ë, Gushi me 300 vetë. 300 kubiksh. Po ai ai kosa kari kishte bo screenshot me klevën qa kari janë rëp të shpisë. Sa kalamo bylla është. You're so beautiful. Nice girl. Ibi, ka thënë që është dashnia, ikim diku lart, dhe qina në përbira, që ke me dashnorën, por. Pa ne po kësi interesante qifsha motrën, qifsha rëp. Hello. Hi. I'm from TikTok famous. You like uh, you like car? Qifsha rëp. Se s'mund e thom anglisht, se ta kisha thonë anglisht. Ciao. No, no, non ce la fa. Quando Dere si u shiva moda, ju shkërdheva rëp, pidha ropsha. Lidho telefoni miku. Me i pasë tu më gjitë, gjitë. Më gjitë se s'kan ka ikin. Nuk kanë ka ikin. Qa bëllë ka sa kjo, kjo do karo shoku. Dhe kthem mbrapsht atë. Qia modër o migo. Oh, wow, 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 qa rëpqime. Si i ishte ashtu si pjellë mos, ku ishe shqiptare se jo. O gjigant je, respekte. Habibi. Selam aleikum. Mos më thuj se më duket qien me lekë që të dy arabë që atë. A ju jep në një karson. Sonde për respekt. 20 lavatriqe. Nisa e pompën e lavazhi. Wow. Si, too much, brother, yes. Wow. Pa 7000 vete i ka thonë qia, rë. Po që se më duket janë një dy pila shqime. O Habibi. Habibi. O shukran. Selam aleikum. Maroku. Donde va? Casa? Qa bëllë në zë. Ha qifsha pse eskorta jeni, se duk një ftyrë ju qifsha motrat. Ka tre mërë se s'ke kam robin rrugë. Edhe më trepsha vetën teme. Si ma keni fiksu më që. Hola. O burri. A do të jem gjej me shi pjellë? A do më prit burri uj me shi pjellë, me lek. Qa kare, pse u tërpërova se shiva pjellë me lek. Ja rrita famën guqit, rëpsa për ne, ma. Shkret ish me 300 vetë. Që rëpësie me lek, që tu janë të dyja, të ka tjetër. O amore. O shukran. Habibi. Ate se s'pas ke një truku që se qa. Ty jap ka 50 euro të dyjave, 100 euro për sonde. 100 euro për qeft karit. E e kam një banditi jam shka zotin. Banditi për i vërturit jam. S'pa kalon në i pjellë dora e më, por se do më shi. Shta, kisha shish kësta dorës është. Hola. Dónde va, amore? Casa? Mua vja, e, a i kom? Apo si ka për prezervativ? Ndërro vend. Ju është të nejt. I ta vëj sa se du mu shirë, ja, po së këtu ja ngrëjnë. O që të arë një bjonde vetëm. Na shpërthej karin. Se e vogël kanë që ke 5-16 vjeç që i kanë kështu gjata, janë këshka pjellin. Hi. Hello. O, të në këshka bëllën, se i kështë është lagë qisha, rë. A po e një herë, i kënimi ta dajnë, mi ta karin. Për gjyni i pjell. Se na nxit jetën. Hajde. Hi, brother. Qa byllë paska që ajo girlfriend ja. Që ma shpërthej karin. Mi qiu ndjenjat seksuale. Ndarë ca rëpqia me shoqëru. Ta qa bëllë në zot. Qa pjellin. Që kjo tjetra? Qa lavire. E mlej gjoksin në rëpqimi jam duke. Se pa live-in. Are pjell rëpsh. Hola. Che tal? Qa E mlej gjoksin që jam isha të qerosit, ja qifisin. I trem, ja. I trem jera. E je të shumë mirë se ndarën i që ashtu. Rrë e burë mirë se na qatë bëllën. Dhe ja që shiva motrën pjellë shkërdheva rëp. E të qisha e rëp, ha ha ha, pidhe pëqeshi. So trem pidhe e rëp. Qeshi më të qimja. Ah. Erdhi pilli madh, kërciti pilli madh. Po vlla, Po vla. çka ka ka bab, të ta këtë bab. Dash në orë, rëp. You, you like TikTok, brother? I, I love your sister. Så då får vi inte min knarklangare, han har alltid efterfest. Das var vi motorcykel. E qif sharë, të rëp. Qa shajje ka e bëni me gisht rrët kare, shajje. Kar. Ka pjell me më shajt mos e një ushi modrën në pjell. Shani ju se ju keni mundësi nga ekrani, ju shani gjithë ditën. Mos jo e kari. Ju keni tretet e plota, e mërë karat në mbyll. Hi brother, selam aleikum. Aleikum salam. A qifë që ta me shami jam pjellë jerë. Ose ka pjellin e ngushtë. Hola. Che guapa, you're so beautiful. Ose i karë mbyll. Sa shkojnë o karë. Qia, mo. Pjell nonën mi kap komentet s'ka. S'po pas ka mo lëvizje, o bish, si ka mundësi. Ra fluksi këtë, re. Kam dalë dhe nur të pirë pëqimat, raca keqe, raca poshme. Ja u qif sharë. Ja u. shkërdhefsha, po ti lypi ne euro si rëpshimi. Oh brother, you have 1 euro? No. No, ah, because you, mama, ti voj lata çokolata, qifsha e rëp, qorr. Are të kalon sot i qorr rëpshim. Po dy ve. You have 1 euro? Ah, it's your girlfriend, wife. Ah, it's nice, so beautiful, I like. A qifsha e rëp, ty edhe asaj. Njeri digjenerum, qifsha racën pjell. Pjell rëpshi. O qa pjellin që ne. En gros, tu, tu veux que je te vienne la Guardia La Guardia, ils m'ont traversé. Ouais, t'inquiète pas, la Guardia, on est. Sa qyre pas kem hunë. Vetëm që ky klevi gjujti i shkajti, asnjë tjetër s'e ka rrujt koshkarin me gjujt. S'gju kush e por janë varikarin këta, po kanë edhe zgjujnë. Po praca. Që si duket shqiptarin krah tjetër. Una cerveza, por favor. Ah, shu shi. Sí, todos son de Navaja. Iku 2 milion meme, 2 milion shikime. 2 milion shikime. Iku 2 milion shikime. E kapim 2 milion shikime që ja. Ajo s'po i buqë të ka për tjetër. Ah. E kapa i meme të fuqishme më në fund. Që ja rë, mos e keni kapë që të vari karin, mo. Memja fort, fare trem turistat. Good brother. Where are you from? Love your sister. Qifsharët. I am famous, no, I am famous Albania. Now it's my people, my people. It's my people. E ko ju qifsharët. Se ma qani live 20 herë. Të tregu bëhe me stil. A qifsharët më mbjell. Lene ta Hey, you follow me or no? Instagram, you follow me? No, I am TikTok, TikTok. I am famous. Famous Albania. Yeah, just Albania, yeah. Yes, yes, do you like Albania? I went there before. Before Albania? Actually, I would say. You have boyfriends Albania? Yeah, yeah, I have some friends in Albania. Ah, no boyfriends. No, just friends. Okay, say hello Albania. Hi, Albania. Ah, You have follow me in TikTok, Instagram or no? Yeah, I do. Okay, you follow after I follow back you, I call after. yes. Talja rakun, o burr. Unë ju shi dhe ju, vëkar, ju bëj llap mbyll thjesht e ndjenjës. Jam po, unë jam kështu o plak. Edhe me femna me meshkuj. I give, I write my name. Instagram. You want for something for drink? Ata fusi erkarin bëth, a ke bëthën e ngushtë. Si doja ka e ka. Si jam modrën pjellë, po mos e qesh sa e kupton. Mos qesh sa ta tallin pa kojën me ta. You like Albania? Yeah. My name is, give me, I write my name. Ja fus dorën bëth, mos i kapi karin pa dash. Po zot e risk. No, it's famous, this, famous. this. My Instagram is this. You tonight alone, baby, hotel? Hotel? Yes. Your hotel or no? Yes or no, baby? Instagram. Hajde bro, na qove karin. No, I don't know why. I'm sorry. Maybe you problem Instagram, no internet. Okay, bye. I love you. Hey, write me message. Baby. Si sharrat, pjedh rëpsh. Sha motrën pjedh. Ari sa potencial kanë të besqima. Baba zoti. Po, rëp të motra, sa ka fuqet një burë. Po ju kujtoni me vërtet se do merr unë ta dhe karin me ta më budallë. Maja audiencë non top. Qa karin me ta se u flesha unë me të besqim. Po jerë, tash i vazhdoj me tjerët. T'ja hedhi, t'ja hedhi do lekë që do t'i thom ju run lek. Që se t'ju bëj shqip? Po kanë bërë në Francë me shokë. Inshallah se është e madh ti edhe ai. Ai. Oh. Kjo quhet tallje karit. Stall kari. You're so beautiful face. Ata bëj mundi pak fytyrë. Ja ti shapi tremi ishta. Arrini pra mirë se o çuna, kur thon pushoni pushoni. Da si u shiva motra pjo shkërdheva rëp. Rëp shima. Nga të bardha. Rëp. Po si ka mundësi se tremi se do? Jo, për të kalu për ditë tu, ta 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 njohin zonit. O prit se do ikim bashkë me shi pjellere. Pa i çapodi jeni. Këta dhe karë më sta. Haj. China. Oh brother. Oh brother, your money. Oh. Oh, money. Sa ka plau kari. Qa pjellë rëp që e kishte mene nga kullori e rëp. E pja kullori. Qa civila kari mërë por. A do prit njëri me shku me shi pjellë. E, po të forta ka është, o tallë karin, është se s'thojnë gjë njerëz. Me qenë Belgjik shojmë një natë. Jam stofta që në Francë apo. Kel më urre me to. Po pritër por ika, ika, karin pjellë, ika. Pritër por dhe gjysore. Hi. I see you before you. I ask for something. Where are you from? E. O qa bëllë ajo kurva re, bëllë qimi. Që janë lesbike të dyja, qa rep qima. Qa pjellë modhe. Bo besi e taksi. Hello. You're so beautiful. Where are you from? Hey, please, I ask for something. Hello. E ka se ti e legen e burr. Ti e legen, ike, po ti e legen e burr. O qa pilli qa jam Allah. Ua, qa byllë none mos e peshe të se iku o bish. Qa Pilli none. Qa pilli shi që e se ka lejtë qa byllë shëre. Hajde pjell, hajde nane e modër. Po jo, na futo të shifsha familje, pse s'futesh? T'jep në dishin, në dishinërim, në dënim. E ka si ishi super pjell ka lejtë tash, ua, vetëm Instagram ja pa më pëlqyer. You are so beautiful. Tua che guapa. Anksha bëllën, jo. Anksha ndjenën e pjellit. O followers pikal. A fillu t'jo e? Kalamaja. O jam babo, nuk kara. Unë jam babo, unë i më njerëzit. A kupton? A, tak, e afroj kështu me dëshirë, e ke parasysh, tak, thiken këtu, a kupton, ja kam fut thiken. Ja kam rros thiken ke barku, a kupton? Thiken ke barku, ta kërcënu, bë kështu, bë ashtu. Ai tak qas bë këtu në live, ju thuni sikur ata po me dëshirë. Tak e sheh live 20 mijë. Or palla kare, me mu do merrni jo. O rrota karash. Unë them ja baba ju thuni karin pjell. Tani, këtë do të me një tjetër, është është tallin pa karin. E ka se ngela pa shi pjell, iku ai kari me shi pjellin. Që jam të nejt me ju ishëm TikTok. E ikim shi mi pjell me lek ma vonë. Shtjellova unë. A? Gatrova unë. Jo, jo, ti s'gatrova, ti më bëne nesër, më rritë live. Hey, amigo, ça va bien? Hey, where are you from? England? Paris, ça va bien? Që ka vesh këre, bravo. Po, shive, shive kari. Shive kari që ka veshër. Tanga, rëp. Ua, qia, rëp, ku ka rrit puna. Qia, mu. Ja ka shi në Paris. Ah, Ki po mirë që ke ikë për Francë ty. pse ashtu? Shkoj shi e mbyll më dhe këtaje. E, ma moj atë pidhin, o bish. Atë pidhin, ma moj, qofë sa pidhi mirë, ashtu s'ku kam qef unë të vi. Pa shi, ta shkërdhej, ti bëj llap në mbyll. Ma do të ero. Pas ka qenë një pidh i spanjolle. Miku. 90 euro që nga. Pa prezervativ, a prezervativ. Me i thonë këti me më gjeti taksi. o. Që më më shtu në rrugë. A i merr edhe kështu? Po, më po. Okej, se do vi unë. Do vi unë t'i shprazi bolet mrava, ta shiegër. Se shiegër unë. 2 minuta punë për ishem. Ka që edhe mjaltën si ta shitje e ti. Ja kam lanë në shtëpia, sa mirë pas ke fiksu, sa i malli era. Po për ditë të po. Ja ka që ka qenë i mirë që kërë, dje ka bërë. Una euro. Una moneda. Espanjol, que guapa. Që kari. Oh, brother, you have 1 euro? No, huh? Is your boyfriend? Qif shparrosën pjellë, rëp qif. Pjellë modra. Po na ofrike gjak kështu. Mos bë si ta torra bishën. Rëp qif. Ti shiu rëp pjellë. Ka bo mundje me arushën. Me ka je, marë. Pse u bone gjelos ti me ka je se po më pyet privat. Se vetëm ti je kësi gumar, ka edhe tjerë. Bodyguard privat, bodyguard i fajri. Ja, më qa bodyguard, kena shok. E, pa ka gjymi i pjellë mirë, më burr. I një kalamaja mos ta qani live si u hangra mamat. Ju hangra mamat. E, shkruj mirë, më legen. Hi. Tonight party? I come with you? E pishe që o tjetër vllai? Respekt e vllai. Qa pjo, po shiko mos i rosh qetësi që ta është. Ma vonë. Që të dy. Nek, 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 nek. Hola. Hello. Hi baby. Ua, qa pjo. Oh my friend. Good. Work here every day, huh? You are a good man. Respect for you. Ashtë si të kapi këtu për shemë, me akujt bythën në neti, unë të qi rëp që to. Ti je bodyguard, ti je polici për momentin, unë të qi modën, do të zbjerojmë dhika. Qi rratën bjell. A je çun i mirë ti se ti kishe respekt për mua di. Se bona love ma shokun tanë, rëp qim. Pestañeo. Oh, të desh me më dhëm krye. Aty është vika. Jo, më Nëse kalon taksia shtur. Kalon një taksi. Po e ka me të verë sipër është poshtë. Nëse që nga spanjolla është rëp qim, ha. Thash që ti gacë më. Acá, por ejemplo, le conviene a Hola, ¿qué tal? ¿Habla español? Qué, qué guapa. ¿Dónde va? Speak English? Yes or no? Qëta janë lirë, se erë pëqim. Ata unë kësha pjellin. Baf mirë, faleminderit. Oh, aló, amore. Oh, amore. Quiero ver. E gatrova me i pjell. E gatrova me i pjell, ishte i pjell sot, o vlla king, më tha ky çuni këtu, po na me lek tha. Thash mos ishte ajo ta njeksha. Ti po shoh muhabetin e 100 herësh. O super pjell e yll, alamet goce, sytë e bukura krejta. E kanë live kur, po. O qa trupi, ha? Nuk e kanë live kur po thonë. Jo, në live ishe qëtu. Po, më tha që tu kari. Se kaloj ajo e gasmo, po ishe super pjell dhe kthej kryet, sy blu flak. Si se lodhë o ti fullosh, na qave byllën. Na qave byllën onë e motër. Bash na qave byllën. Çfarë pjell ke më shumë. Që Oh, you are so beautiful, nice girl. I live with you. Oh, qa pjellë. Qué guapa, hola. Kjo ishte si. Habla español? Amore, A ishte kjo si? you speak English? Po, që kjo u fuqa një, po s'është kjo e goca që e kam gësmu. Alo? Alo? Jo, ishte si që bërë si sot, ishte kishte pyllë e mira. 7 pjellë në sekundë ka të mëj. Alo, baby, party tonight? Oh, tong shapjellë dhe zë shapjellë. A larg shoku për to? Ashtë tani duket e port. Ka ma që në gjysore. Taksi 90 minuta. Fut jone. Ku është e kurva? Atë pes për pastaj. Po prarë, bur. Ikim bashkë, bur, rëp. I shfrim bole. E, ma gjuni në, në avion, o çuna. Ti nxjerrë lekët e qimes. Si, lekët e qimes, i bje për keq. Ti nxjerrë lekët e pidhit, deshe me thonë lekët e qimes. Që e kari. Sa karja. Hey, you're so beautiful. Qa bëhe? Sot qa bëhe paska? Shumë turista. Po prit e rëp shpjesë, do ikim bashk. Shumë turista kam ja u qifsha motra ty mon, respekte. Ty ja u qifsha racën, ku i shoh ca rëp qima me ca pjella. Po qa kanë më burr ma shumë se na më ja qifsha rëp. Vërtet me qenë servil në këtë jetë o bish, po qenë servil dy fytyrësh, hec. Që qa pidhi ky? Po brother, you have one euro? I like your girlfriend, is so beautiful. Oh my god. Qifsha rëp 2 metra ka rëp qim. Ta si nga Spantero s'vin më për turizëm për. Në plasi një fare për nga. Sa të të mbajt me bukë mu, ja kam shirë rëp. Kanë mbet me dy tavolina. Ah, Kush? A po vëri ka si një madhe mjell, do madhe mund ta mbyll. Do madhe mjell. Se sot është e prende. Dul byll, tha. Po ti byll ti me shefer lige, dul byll. Ashtu unë sot. pa. Hola, amore. Qa kurve që ka qeja, duke si qijet si mush. O sa kam tallë karin sot e shija rëp, jo. Sa kam tallë karin. O, që kjo po, hola. ¿Qué tal? ¿Dónde va, amore? Eh, por favor, eh, uno minuto. Habla español? Vamos a pjellë. Pare të shirë, e vi mua vja casa tua. Si e no? Amore. O ta hëngsha pjellin o zot. O ta hëngsha pjellin s'ma derdhe kojën, a kisha fut kojën pa prezervativ mren. Si hecte o vlla, va kasa tha. Hëngsha birën e pjellit o zot. Oh, brother. No, ok, grazie. Na rrofsh shkari. Qa kam tallë karin me ty. Pjellërëm. Kjo ishte tallje e karit. U këlli si e rëpqim. Mu si e rëpqim u këlli. Pa dash me marrë shtëpi. Po qëtu mre kam, unë 5 minuta e kam. Ali ku e kam unë në plak? Unë e kam unë ndër të më kudel në këtë njësë të po tash i vend që aty. Qa thot jo, po po Do që... katedrale, ja. Ah, po. Ja, mo. Ka këtu shesh, ka kështu vende këtu, por... Ato llakojnë që unë me to. Alo të qeshë, do i kanë ngel takut. Maru. U shkrit. Oh, my friend. Oh, Ma prishi kamioni zhurmë, dja qirë, pjell. Atë qif shka modën e kamionit. Ma la dhishën pjellin, mo. Ata qifsha rrasën kamion rëpqim. Ko është e jona kurva, ta kisha futur, kisha po një 10.000 vetë live. Ta kisha digjeneru pak shpejt e shpejt. O rame ikse të qivra, ty s'do të maj follower në herë një time, jashtë tjetër rëpsh. Follower back. Sa vol ka mërë kur. Ka thonë, Art Doqit, aha, po po. Oh, buon appetit, amore. Where are you from? Habla spanjol? Tu Instagram për mua, për favore? Si ja no? Kjo po. Salam alaikum, brother. How are you? Good, fine, mashallah. Alhamdulillah. Alhamdulillah, mon ami. Qa pjedhi që ajo, o ta hong shamutin o zët. Qa bëlla, ma ashe qa pjedha që janë të o bish. Ua. Qia modra. Ti ka s'më ishte trega. Hola. Hola, amore, ¿qué tal? ¿Dónde va, amore? La fiesta? Party? On kësha pjellin. Qifsha ngel fëmija sa ka të mbark. Kar... Qakari. O qakari, jo, my friend, nuk e. Is your sister, brother? Sister? No? I like it. It's so beautiful. Usha bëllën. Usha birën e pjellit. Rëpqim. Hello. Rëpqir i vogël. Që të rëzu pjelli motrës, a pe? Si ka lo ora me mu në më as vetë se kuptoj. Ka të forta, po Ta dhe kajnë, kesh me këto, një shi motrën. A je në Spanjë, a jem kavaj. Hasa se mas ta hani kajnë, a je në kara, a je në bëll. Kara. Në Spanjë pra jam. Qa të fuzi? Shorë me i pjellë, po të ndalon në janë rrugë qëto. Hajde rrugë kisha quna. Respekte. Siguro pak vrulli njerëz, ma? Qa u kam po njerëz që të më Spanjë, shia modë shumë. Apet nej kush si atë herë. A ka ka ka, ki ki ki. Oh, ko na pëlqen kajnë ma shtim birë. Ka ka ka, ki ki ki. Po, më në të shku mu qi birë. Njera të shku me po da kara. Për në Barcelonë, se kënej ka Zvicrës, po ka shumë geja, gejusha. Po, po na pëlqen pak kari me shtim bëth, apo të në qysh, kena morë parvasin e Kosovës, edhe tash po qina në bëth. Ë, ë, ë. Ishte ta qiva rëp dere, rëp qim. Dhe njësa, lavatriqen. Atë, stekën e lavazhit. Rëp qim. Pjell modë se ti shiva rëp. Na keni qa, kare na keni qa.